Gjatë ditës së dieshme është mbajtur një seancë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Aty për disa orë u diskutua edhe për situatën në Bosnjë dhe Hercegovinë, ndërkohë që sekretari i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar, David Cameron, ka rrëfyer në vizitën e tij që pati në Kosovë dhe ide që ai pati pas kësaj vizite. Kam qenë në Kosovë dhe kam kaluar kohë me Kforin, e pas kthimit nga atje kam kontaktuar me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s dhe i kam shprehur mendimin tim që duhet të forcojmë Kforin dhe të mbështesim duke hequr disa masa dhe duhet të shtojmë trupa atje, ka thënë David Cameron në një raportim që ka patur në Komisionin për Punë të Jashtme.